Emri Ramës në dosje hetimore, eksperti Karamuçi zbar detaje nga dosja Sky ACC, arrestime politikanësh në Belgjikë dhe Hollandë. Eksperti kriminalistikës Ervin Karamuçi foli për dosjen në Sky ACC. Gjatë një interviste ai tha se kjo dosje mund të marrë kohë të gjatë për të zbardhur. Gjithashtu theksoi se në Belgjikë dhe Hollandë ka patur arrestime politikanësh. Politika nuk ka punë që të merret me shantazhe dhe domosdoshmëria për të nxjerrë sa më shpejt zbuluar këtë dosje është e madhe. Flitet për një politikan që ka marrë 400.000 euro në Antilet holandeze. Narkotrafikantët nuk kanë ku t'i çojnë para tani, aq shumë kanë. Ne kemi dal nga lista gri e vendeve që pastrojnë para, por realiteti tjetër është që këtu pastrohen çdo vit 10 miliard dollar. Në Belgjik një pjesë janë zbardhur dhe po vazhdojnë të zbardhen. Ne po e studiojmë shumë dhe po lexojmë për shkak se të jep një tablo që se si veprohen grupet kriminale më të mëdha në botë. Në përgjimet janë arrestuar politikanë edhe në Belgjikë dhe në Hollandë, shpreh Karamuçi. Kujtojmë që disa ditë më parë në mediat belge raportohet se emri kryeministrit të Shqipërisë, Edi Rama, del në një dosje hetimore të trafikut ndërkombëtar të drogës.